Mirë mbroma. Përshëndetje Ernest Ul. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjat në publik edhe publiku nga ekrani, ju përshëndes nga Tirana. Faleminderit shumë, kënaqësi që ju kemi në emision. Kënaqësi. Jeni parë moti ju, apo nuk jeni parë? Sa kohë nuk jeni parë ju dyjat? Ju ka marrë mali për njëra tjetërën? Vetëm pak minuta për pare se të filon të programi, e sigur. Qëfar biseduat? Komunikimi me Mimozën është shumë intensiv dhe shumë dinamik. Edhe përfshin çdo gjë që ka të bëjë me ditën, me përjetimin, me gjithçka. Po si jeni njohur ju? Cila është historia juaj? Po, në piknisje, për pare se të unë jetoj në Tiranë, jam në profesion ekonomiste, kam një studio, kam një biznes bashkë me bashortin në sektorin e shërbimeve financiare të kontabilitetit dhe sistemit etatimor, por nuk është ky motivi që mua më lidhi me Mimozën. Me Mimozën jam njoftuar gati 7 vite më parë, kur unë kisha sfida të mia të personale, vija nga një kalvar i gjatë përballjesh me ankthin dhe çrregullimeve emocionale, edhe ato situata aso kohë më kishin prishur cilësinë e jetës, të mënyrës se si unë projektoja veten, të ardhmen, mendimet e mia, marrëdhëniet e mia dhe në ato kërkimet e mia kur mbas pune. Unë njoftova në Mimozën në një nga intervistat e saj në mediat e Kosovës, ku promovonte një audioprogram edhe platformën I Empower. Dhe që nga një moment, unë e konsideroj si bekimin më të madh të jetës time, unë e kontaktova Mimozën dhe do ta krahasoja një të kur të dalësh nga një tunel errësire dhe të futesh në tunelin e dritës. Dhe u takuam gati 7 vite më parë për mos sundar asnjëherë më, sepse punojmë edhe bashkëpunojmë për të qërë. Qëfar ka të veçantë kjo me Mimoza? Qëfar ju thot juve që ju bënd të ndryshoni kështu? Në fakt, të flasësh për Mimin, unë e falenderoj që më dha kjo mundësi dhe kjo minutash në dispozicion, sepse është përgjësi e madhe, dhe nuk më mjafton realisht për të përshkruar të gjithë të vërtetën dhe shtaturën e saj, por Mimi është nga të grat e rrëlla që primzon, është nga ato grat që ka një dhunti të jashtë zakonshme për të të bërë të ëndërrosh me sy hapur dhe të luftosh për ëndrën tënde, ta realizosh atë dhe ta materializosh në realitetin tënde. Kjo është forca dhe dhuntia jashtë zakonshme që Mimi e ka dhe e rezaton. Përveç se është një grua me një karakter të jashtë zakonshëm, është një grua me një shpirt të madhe të bukur që e transmeton edhe pa folur. Dhe nuk do ndalë është qaj po të flisja dhe të flisja për atë që Mimi është dhe për pajson. Mirë, po qëfar të thanë në atë kontaktin e para, po në seminarin e parë, dy diçka personalisht kështu të veçantë? Por e veçanta ishte se në basi e kontaktova, mesajji i parë është, më tha, Marsita ti e në katin e parë për dhes të ndryshimit dhe të transformimit tërsisht të jetës tënde. Dhe nga i kontakt i parë, më dha unë bioprogrami dëshira ju e shurdrinuaj, janë 15 orë trenim, janë, është tamam, aje audioprogram është një një e shpëtimi. Dhe më thëmë, në momentin që ti e digjon dhe e implementon në vetën tënde, së pari të largon nga i pluhur i mediokritetit që të rrethon dhe të pasturon të gjithë eksistencën, shpirtin tënë, të pasturon me oksigen, me dritë, me jetë, me ëndër. Kjo është ajo forca jashtë zakonshme që ai audioprogram e ka në vetë, për cilën zonja Mimoza po fliste pak minuta për parë. Kështu filloj dhe rrëptimin, fillova me audioprogramin, fillova të reguloj mendimet e mija, të ekulibroj emocionet e mija, të reguloj marrëdhëniet e mija dhe gjithë shka që e jetoja në atë kohë. Dhe më pas, në bas digjimit të audioprogrami dëshira ju e shurdriuar, ju në desha edhe më shumë dhe u antarësova në platformën I Empower, që është bekim, është mrekullia më e madhe, është një durat nga Zoti që duhet vetëm pranuar dhe jetuar.
Mirë, çfarë fjalësh do t'i thoje sonte mimozës? Me qenë se jemi drejt për drejt këtu. Mimoza, në pikën time dhe në vizionin tim, është nga ato gratë me një karakter të jashtëzakonshëm, është shumë konfidente me veten, gjë që e rrezaton dhe e transmeton, është nga ato gratë që ka një guxim dhe një forcë të jashtëzakonshme, me një temperament shumë ekspresiv, dhe që gjithmonë përmes dërit dhe modelit të saj të thotë që jeta nuk mbaron këtu, pra duhet të shikojmë vetëm përpara. Është simbol i lirisë, është një pasuri për të gjithë shoqërinë tonë. Unë kështu e shikoj dhe ashtu është. Faleminderit shumë Marsi. Marsi ne kemi në trashëgimtarët të familjes Frashi, edhe Toptani. Kështu bashkërisht është e karakterizon Marsin ai brumi i mirësisë brenda saj. Se familja e kësaj vërtet ka qenë një nga familjet më të pasura në atë kohë në Shqipëri, po pastaj regjimi komunist sigurisht e ka bërë vetën. Mirë po, ajo ADN vazhdon tek Marsi, edhe Marsi tash ka biznesin e saj, bashkë me bashortin, ka fëmijë, është e lumtur, edhe kjo është egzimi që unë e kam vazhdimisht për njerëzit, ti arrinë ndrat e tyre, sepse munde. Edhe në fakt, Mimi nuk është rastësi, në më tej mision shumë special që unë e gjeta veten edhe me ty në panel, është një emision që promovon fuqishëm lirinë dhe të drejtën individuale dhe përputhet më së miri me misionin tënd edhe misionin e I Empowerit. Dhe nuk është rastësi dhe kjo hapësirë televizive që na u dha dhe sigurisht në ndërmediat më të mira ATV, e cila është ndërtuar në dy shtylla, në atë të dijes dhe të profesionalizmit në promovimin e vlerave. Faleminderit shumë. Marsida që ishe sonte. Do të donim që në një...